Zëvendësministria paralajmëron shqiptarët, ky ligj në Gjermani ju do gjishpresën. Rreth 100 shtetas shqiptar azil kërkues në vendet e BE-s nga Gjermania dhe Franca janë riadhësuar së fundmi në Shqipëri, refuzimit të kërkesës për azil në vendet e BE-s. Zëvendës ministre e brëndshme Rovena Voda ka bërë një apel për qytetarët shqiptar të mos aplikojnë për azil të palishëm pasi shanset për të përfituar janë zero. Ajo ka sqaruar se drejta për të migruar i përket çdo shtetasi, por vetëm nëpërmjet procedurave normale, ligjore të pranuara nga të gjitha vendet demokratike. Në një prononcim për mediat, Voda nënvizoi faktin se vendet e BE-s kanë nisur të aplikojnë dispozita ligjore më të ashpra ndaj azil kërkuesve shqiptar, sidomos Gjermania dhe Franca. U kryen dy aksione riadhësimi të shtetasve shqiptar azil kërkues nga vendet e BE-s, Franca dhe Gjermania. Janë operacionet e para të riadhësimit për vitin 2019. Në total janë rreth 100 shtetas shqiptar të cilët kanë kërkuar azil në këto vende të BE-s, por që sigurisht kërkesat e tyre nuk janë pranuar dhe sot ata janë riadhësuar në territorin e Republikës së Shqipërisë. Si zëvendësministre e brëndshme mendoj se kanë për detyrë t'ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve shqiptar të mos aplikojnë dhe të mos udhtojnë apo të migrojnë drejt vendeve të BE-s me qëllimin e vetëm për të kërkuar azil. Duhet të kuptojnë edhe një herë sepse kërkesa për azil është një kërkesë e cila nuk mund të pranohet nga vendet e BE-s për shkak se Shqipëria është në listën e vendeve të origjinës së sigurt, pra do të thotë është një shtet me të gjitha standardet për një jetesë normale, një shtet demokratik, me një qeverisje demokratike dhe shtetasit shqiptar kanë shanse zero për të pranuar kërkesat për azil, tha Rovena Voda.